Shqetësojmë që s'na e mërzitur të ucet, ka ra me prit pak aty. Edhe nuk është e lirë, nuk e di nëse jenë shia aktualisht, kështu, intensiteti i dobet base, po ma herë drisa jelë në patë. Mirëmëngjesi të ut. Mirëmëngjesi, Delfina, mirëmëngjesi, Agran. A ka shia, s'ka shia të ut? Jo, po më duke qësë. Jo. Kjo që cijet e ut, është po më nuk është ko me shia, mirë, po është edhe mëngjes shumë i mirë. Okej. Edhe pse mendova që do të jetë shumë më i freskët, mirë, po është një mëngjes shumë i mirë. Mirë. Cila do të jetë temperatura? Atëherë pra gjatë ditës do të kemi. Po. Atëherë gjatë ditës pra do të kemi mot me diell dhe me rre të shpërndara, temperaturat pritet të luhaten prej 5 deri në 22 gradë Celsius. Sa do të jetë pra e maksimale e ditës? Do të kemi erë në drejtim të juglindjes. Frizoi pra do të ketë temperaturë maksimale deri në 18 gradë Celsius. Kamenica dhe Malisheva du të kenë temperaturën deri në 20 gradë Celsius. Prishtina, Peja, Istogu du të kenë temperaturën maksimale deri në 21 gradë Celsius, ndërkaq Prizreni dhe Gjakova du të kenë temperaturën më të lartë e cila Celsius. Aha, mirë shumë të utë. A kemi ngjarje të utë për sot? Ishte pra ky parashikimi moti. Mirë shumë. Po i kemi atë pra dhe ngjarjet. Mbaj seansa e jashtëzakonshme e kuvendit të Kosovës, ku do të shqyrtohet propozim rezoluta për mbështetjen urgjente financiare të policisë e Kosovës në orën 10 dhe pastaj në orën 13 seansa e rregullt plenare e kuvendit të Kosovës. Kryetari i Prishtinës përparim Rama viziton ngrotorën Termokos në orën 9:30 minuta. Me rastin e 20 vjetorit të lumturimit të nënës Terez, do të promovohet libri jetëshkrimor Nëna Terez, dashuria në veprim, nga biografi i madh i nënës Terez, Don Lush Gjergje. Mbahet panajiri artizanaleve, sheshi i qytetit, Adem Jashari, Ferizaj, në orën 10. Hapet edicioni 23 panajiri të ndërkomtar, Agrokos, sala 1 tetori, Prishtin, në orën 11. Dhe krejt të fundit, në kuadër të projektit të mbështetja sektorit të blegtorisë në regionin e Dragashit, Agjencia Turke për Bashkëpunim dhe Koordinim TIKA, mbancën e mërë fermeret, fshati Brod Dragash. Ishim pra edhe këto ngjarjet e ditës, dhe cila do të zhvillohen pra sot. Mirë të utë, faleminderit shumë për informacionet, edhe për këto informacionet për motin pra, edhe për ngjarjet kryesore, që jam planifikuar me mbajtë ditën e sotme.